nuk i kam shokët, do të ketë epizode edhe kur do t'i kam. Tani, sot do t'ju tregoj si mund që të bëni njeriun prej bore në Minecraft. Pastaj kjo do t'jetë këtu surprise, një gjë. Tani këtu do të kërkoj. Atëherë, do të vendosim di kështu në, si u thonë këtu, i kam haruar, prej bore edhe një prej kungulli, sipër. Dhe ja ku bë dordaleci. Ja ku është pra, të nderuar miq. Tani ne do bëjmë edhe një gjë tjetër. Të gjuajmë pak? O, le t'i marr këto, le t'i këtë. Kurse kjo është një sallë e tërë ku do të jetë e gjitha ajo. Vetëm pak, se këtu kishme një rregull pak para, se i kam vetëm trup. Dhe ja ku bë. Mes sa për t'ju treguar që nga hecën, lëshon borë. Dhe tani edhe ne do të bëhemi një dordalec. Atëherë, si do të bëhemi ne? Do t'i marrim këto roba. Jo, vetëm maskën jo. Atëherë, do të vëmë një maskë si ajo. Edhe tata, jo, këtë e vëna nga. Ja, tani jemi edhe në një dordalec. Wow, dordaleci. Vetëm pak në kamera. Se duket pak si keq. Këtu ndrohet kamera për ata që nuk e dinë. Ja ku jemi. Ky është publiku që na shikojnë. Jemi një gati njësoj si dardalec. Vetëm të kapim një screenshot të kjo. Mire bëm. Dhe tani do të filloj luftë pra. Kemi se nga i gjuan këtu. Për disa veta mund të jetë edhe problem për ta parë nga kështu kamerën, prandaj e i kthej në dy mënyra të ndryshme. Ja edhe këtu ndrohet prapë mënyra. Këtu prapë e bëjnë një të mënyrë. Veç pak të kjo, ta kthej se do të me kap një fotografi kështu si jemi bërë si njeriu prej bore. Vetëm kaq na duhet, tani do ta kthejmë ashtu si që duhet. First person. Tani ju edhe kështu s'mundi me e pa se si gjuhën. Prandaj bëhemi dordalec, po jo tamam. Tash jemi luftëtar i njeriut të. Edhe unë jam të Tetove, sa për ta di, për një fshat në Bogovinë quhet. Për më pyet për këto sitat e këtyre world të Minecraft, mundi me u kontaktu me mu drejte në Facebook. Aty Erman Murati është emri im. Emri, dua të them emrin në Facebook. S'më duhet të. Unë e di edhe se si bëhet një ushtri i këtyre. Ta që nxjerrim këtu, po vetëm ata jo me kështu me snowball, se nuk mund të mbytin ato me snowball. Ja, keni qartë, snow edhe pumpkin. Stick kështu gjëra s'na duhen asë gjë, ja është shtreja këtu e këtyre. Pra kaq është edhe për sot, këtu i kam lavën. Sa për edhe ata që se din, lava i hudhim gjëra që s'na duhen. Ja kështu, ato digjen. Edhe si keni, hola. Shihemi në tjetër. Mos harroni, se më shumë like dhe gjithmonë ne do t'ju nxjerrim shumë video. Video do nxjerrin një herë në 3 ditë.